Jo, dola se njoni më thirin telefon tha një taksi, për më vynë që të dola me pritë, jo. A, ti e taksi? Pa. Unë të thira. Ti thira në telefon mua? Po ka? Që tha mu të zate që të? Ku e mëre numrin? Ne se du më të kajtë, të në kajtë, e di numrin tam, kajtë e kanë, për telefonit tënë, që të më bëllë, të unë telefon. Ande, hajde, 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 shka për pritë, hajde im. Të përshka, të pikra ome, hajde. Manak për mas, që? Për ku pa shkënd? Veç grahi. Puna po kohet, apo bëna, që shpe kalen? Po, po mirë, mirë. Ku thot ti? Mësë gët, mësia por në djath nalesh, nalesh në djath në herë. Ani me mësë e gët, ue, e ote! Më në herë në djath! Po mësë e nuk e, ka dal në hëtje! Në mërë kërë në djuta! Këprit njëse nuk e, që e qëmë qëto, që e ka dal, ka dal. Po sa faune ve me bot mo. Mosu gut shume. Po je ka dola se jet nuve. Shume. Ne va kildi, kild. Pred miro ve. Ne dire. Ne dire. Ka dal, a çil. Çil. Ka dal. Po, se nuk ka rani, u çil ben kom fora, nuk kom kur gjeskom. Çka ka pikin? Çili ke pikën? Ata. Skoku jaktë, ja. Me shoq që skoq, ata mirë që ka thotë. Hinto. Hinto. Mos e bëbot. Po mos e. Oj, çek, ani vet, çe vet, vet moma ki pikën. Moma çe. Hinto. Çe. Hinto, çash. A, on shkrit tani. E më shumë hese. E lepse. Tak, asizo. Hiç. Pa dve për mas se pa dven shumë. Të çe, opo, opo. Ah, no. Ah. Alo, alo, urdani? Jam stajperisti i SHPK-s, mos lëviz. Mos lëviz, e ki shënjestrën në bot, një pikë kushe. Që e fatë shpina që lartë. Po? Që e tritare. Mos lëviz, aprovë këtë gjithi. Aprovë. Po? Da, da. Ape gjithi. Po? Ape pak, fute altin. A mor apë prap? Mor. Fute, ape tash gjipekin. Kameran që s'kira zonav. Trull që që këtite, a bashkë bëdall në gjete mu më nbo 30 vjetë taksist për më kidnapën mua. Si po ka me? 600 filme e këmpo Van Damme Bruce Lee. Të ne këmpo të të më që. Beso meni më kidnapën mua, e gjallë. Gjë. Një që s'ki janë njerë, adin këtë, e këtë, që të që të ku keshë dhe? Pa shumë mirë është botë, e në shpejtë, që s'ki janë zonë dhe mu shtu, që a shtu palo është mirë, që të krysë në zëngjirë atë është në funë, ha? Këna, pa që, ha, që është mirë. Këtë u, që zonë dhe pepe këtë në pa shumë, ku hojnë atë që ndo? Allah, Allah. Që s'kija zona, hajna të herë, hajna pa t'ki dina për që... Ala! A le kjerën me herë, po t'sam se kam e t'mi! A? Mërë nëllë që t'u ndjohë me herë, nëllë që ma ke pekin! Këtë më sëgut, veç kalëzo ki ku ki mu nëllu që atë t'a nëllu, që s'kija një herë? Në le kjerën, po t'sam... O, më sta një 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 herë për shetit, mi pak për pojmë nëjë kërëk, ta nëzër nëjë dinarë, s'këm që i cëtas një. Po, që bërë në s'kam parë me pagu për qita, t'ashtë i në altin në fetë. S'ki pare, o me se boj gojle, se kur t'bom pare, t'shkojnë mi pagu, që si pagu në ti, që i në stacion policisë e din një metod me t'inzjerë pare, për kishtit madhë komës, mit e lësus, mit cu papishtus, cu ajne kajne krasitën, e që s'kia. Ndallu ma. A ti të e mirë. O, nëllë!